тисячі людей вбитих і закатованих з відрубаними кінцівками, зґвалтовані жінки, вбиті діти. Що це більше, ніж це є геноцид. Просто так бы не понимаю, как пусть, когда украинцы пойдут и у меня просто на колени сядут. Я кажу руки, Борис Ильич, так кажу, закрой рот. Или что? Что это я так делаю? Кто нам детей вернет? Кто? Да поможечный. Люф Телепача на 3-4 Дитград. Гард Уржей. Гай Хонен Тейнте. Ора Низетельец. Так АБЦ. Mirë mbrëma, mirë se erdhët në lufta dhe paqja dhe sot praktikisht kemi shumë gjëra për të treguar, shumë gjëra për të analizuar, pavarësisht se nuk ka ngjarje të niveleve po themi trondhice, por ka një akumulim armatimesh të frikshme në drejtim të Ukrainës, janë deklaruar dhe keni parasysh që ato që deklarohen janë Maja Esbergut, pra një nënta me 89-ta, një nënta thuhet, 89-ta nuk thuan, por janë deklaruar 10 tanke Leopard 2, 10 tanke të rrezikshme të ekipurës Challenger 2 dhe 3, që janë prodhim britanik, dhe armatime madje edhe aeroplan, në fakt prodhimi rus MiG-29, aeroplan të ndryshëm, të cilët vende të cilët i kanë në disponim, ja kanë dhënë Ukrainës për të forcuar, po themi, forcën aerore të këtij vendi. Pra çfarë po ndodh në të vërtetë? Cila është arsye që pa akumulohet një armatim kaq i madh dhe formalisht jepen të dhëna vetëm për një betejë në Bakhmut, i cili është një betejë frontale, lëvizet me metra, të gjitha palët raportojnë që morën 10 metra, lamë 100 metra, pra ka shumë të vrarë, por ka një stagnacion në frontin e Bakhmutit, nga në atitë ka një akumulim të të mërshëm armësh në drejtim të Ukrainës, armë të sofistikuara, armë moderne, armë dhe kepruruse. Pse po ndodh kjo? Mosvall pra po përgatitet një ofensiv ukrainase, një ofensiv e pranverës, për këtë do analizojmë në pjesë e partë të këtij emisioni. Jam këtu me kapitenin Meçullarin dhe me ekspertin gjeopolitikë zotin Enri Hite. Kapiten, atëherë. Praktikisht kemi disa situata armatimesh. Kemi të certifikuar një sasi të deklaruar disa vjetra, ndoshta 100, por mund të jenë shumë më tepër, tankesh Leopard dhe Challenger. Çë do thot tanke Leopard dhe Challenger në frontin e luftës? Dhe në qoftë se ju do të ishit, po themi, shefi i shtabit përgjithshëm të ushtrisë ukrainase, ku do t'i vendosni këto tanke? Të lutem edhe një herë, hartën do kemi kohë të shohim, tanke do të analizojmë madje një nga një këto lloj armësh. Pse i duhet ky armatim i rënd tankesh Ukrainës në këtë moment? Nuk po flasim, nuk bëhet fjalë vetëm për tanket Leopard dhe Challenger, bëhet fjalë për Abrams, të cilët parashikohet të vinë shumë shpejt. U them ato që kanë. Okej. Okay, po ne, po themi për paketën, e cila po kompletohet. Bëhet Abrams nuk vinë këtë vit, vinë nga fundi i vitit. Në thuhet, fund vitit. Apo mund të kenë ardhur. Mund qeveria amerikane është duke përshpejtuar dërgimin e Abrams. Kemi në të njëjtën kohë avion MiG-29 të ofruar nga Slovenia dhe Polonia, si dhe dje dhe sot dy shtetet anëtare të NATO-s kanë ofruar municion për topat 155 mm. Kush e ka Franca, një kaliber të tillë? Apo janë topa ja, janë kaliber standardi NATO-s. Të gjitha vendet e NATO-s kanë nga këto lloj kalibri. Kanë të topat të NATO-s? Ja, është standardi NATO-s 155. E kuptova tani, kjo është kalibri predhës, po topin 155. Topat kanë vajtur më përpara. Kanë vajtur më përpara, duhet vetëm municion. Por po të shikojmë me vëmendje, Ukraina është duke pajisur me armatim sulmues. Pra ofensiv. Ofensiv. Dhe ky është momenti i pajisja, do të thotë që momenti i një ofensive ruse duket se ka kaluar. Ruse apo ukrainase? Ruse. Ruse. Pa ruse nuk kanë. Duket se u ka kaluar momenti i një ofensive ruse.
Sa du më falet, apo edhe njerë ka kaluar momentin? Momenti më i mirë për rusët, për një ofensiv, ishte më i shkurt, për shkak të kushteve meteorologjike, situatës në teren, mos pasjes së tankeve nga ana, dhe ose mos pajisjes, pra ishte momenti më i mirë për rusët, për të kaluar në ofensiv, ku Ukraina ishte më e dobët, dhe moti ishte në favor të tyre. Tashi jemi në kushtet që moti po ndryshon, në favor të ati që zotron terenin, dhe e dyta, Ukraina është duke i pajisur. Kjo do të thotë që në të ardhmen, ndoshta të afërt, Ukraina është duke parashikuar një ofensiv okay. ndaj rajoneve të pushtuara. Në një sekundë, atëherë, për ta bërë më të qartë, tipologjinë e këtyre tankeve, të cilat në fakt janë teknologjia e fundit, teknologjia më vrastare që ka NATO të dispozicion dhe dihet që NATO ka teknologjinë më eficiente në gjithë globin. Ti shohim një këto tanket, kemi një përkallje, tanket që po trëmbin Putinin, ti shohim kush janë. Dhe pastaj kthehemi përsëri në studio. Presidenti amerikan Joe Biden njoftoi se Shtetet e Bashkuara do të dërgojnë 31 tanke Abrams në Ukrainë, duke i dhënë kështu fund këmbgulljes së Washingtonit se trupat ukrainase e kishin të vështirë përdorimin dhe mirëmbajtjen e tankeve amerikane. Abrams janë tanket më moderne të betejës në botë dhe kërkojnë trajnime të gjata për të operuar. Njoftimi i Biden pasoi atë të Gjermanisë për të dërguar në Ukrainë 14 tanke Leopard. Kancelari Olaf Scholz i hapi gjithashtu rrugën vendeve të tjera të dhurojnë tanket e prodhuara në Gjermani, po e bëri të qartë se Berlini nuk do të dërgojë avion lufte. Moska dënoi vendimin si një provokim flagrant dhe u zotua se do të shkatërrojë tanket perëndimore. Për muaj të tërë, zyrtarët amerikan kundërshtuan dërgimin e tankeve M1 Abrams në Ukrainë, duke këmbgulur se ato ishin shumë të komplikuara. Ja pra, praktikisht këtë mini dokumentar ne kemi pas transmetuar më përpara, por unë do doja nëse ka mundësi të kthehemi edhe një herë këtë tanket Leopard për të analizuar bashkë me kapitenin pse janë kaq specifikisht të rrezikshme këto tanke. Më ku ke një Leopard madh, na thuaj tani pse ky Leopard ka frikën në fund. Aktualisht në Ukrainë janë duke u dërguar tre tipe tankesh nga vendet e NATO, si është Leopard 2, Challenger 2 dhe Abrams. Me si Leopardin, pasaj kemi dhe Por, Challenger. Por Leopard është tanku më i mirë krasuar me dy të tjerët. Qa ti pare shka? E para, ka lëvizshmëri të lartë, shpejtësim. Ashtë shpejt. Ashtë shpejt. Ka lëvizshmëri të lartë në fush betej, në çdo lloj tereni, dhe ka mbrojtjen më të mirë nga të dy tanket e tjerë. Personeli në tank është më i mbrojtur nga të dy, më mirë nga të dy tank. Ka kuracën dhe sistemin e mbrojtjes kundra ajrore e ka më të mirë se dy tanket e tjerë. Të bëjnë dy pytje, si, po. Adhe, pytje parë, është e vërtet që ka eficiencën më të lartë si tank për qitje natën? Natyrisht, ka tre sisteme. Se dhe, ka një sistem... Njëse, dy cilësi që kam lexuar unë, me që për opinioni, për njerëzit që nuk është se merën me këtë punë. Pra, e para, bën qitje eksakte natën, ka ato infrat për të marë... Sepse ka tre sisteme shënjimi, ka vizualen, ka lazer, ka dhe infrat kuqe. Infrat, dhe e dyta është një nga tanket që... Ka stabilitet të lartë. Është një nga tanket që thuhet që, po themi, ka shënjesën më të mirë në lëvizje. Dhe ka stabilitet, pra, pikrisht ka stabilitet, pa. Dhe mund të bëj deri në 8 goditje me top 120 ml në minutë. Pra, do të thoni, bie gati më pak se 7-8 sekonda një goditje. Një goditje. Është eficiencë e lartë? Është eficiencë e lartë, ka precizion të lartë, fuqi zjarri dhe goditjet në shinjestër. Kalojmë ke tanku në 4000 metra është dhe britanikët nuk bien poshtë. Natyrisht, dhe britanikët janë shumë të mirë, këta kanë një element tjetër pozitiv në krahasim me këta mund të përdorin predhat me uranium të varfëruar. I kanë përdorur në luftën e gjirit në vitin 2003. Dhe ato janë vërtet dekepruese të paktën se për tanket, sepse jo vetëm që shpërbëjnë koracën, por mund të krijojnë dhe janë shumë të rrezikshme për efektivin e tankut. Mbajmë në fjalën, sepse pikërisht kjo ka qenë ky është debati sot më i madh, bile kemi edhe një sinkom, po do japim pjesën e dytë
dhe presidenti Biden nuk ka shpëtuar pyetjes së gazetarëve pikërisht për këtë gjë, për këtë konflikt në distancë virtual midis presidentit Putin dhe britanikëve, të cilët kanë thënë se do të sjellin në Ukrainë predha me uranium të varfuar. Po çfarë është uraniumi i varfuar? Çfarë janë predhat me uranium të varfuar? Kemi një ndërkallje. Furnizimi i Ukrainës me municione që përmbajnë uranium të varfëruar nga Britania e Madhe për të ndihmuar në shkatrimin e tankeve ruse do të detyronte Moskën të përgjigjej, ka deklaruar presidenti Vladimir Putin me argumentin se armët kanë një komponent bërthamor. Uraniumi i varfëruar është një nënprodukt i dendur që mbetet kur uraniumi pasurohet për përdorim në reaktorët bërthamor ose armët bërthamore. Uraniumi i varfëruar është ende radioaktiv, por ka një nivel shumë të ulët të izotopeve U-235 dhe U-234, shumë pak se nivelet në mineralin natyror të uraniumit, duke reduktuar radioaktivitetin e tij. Përdoret në armë sepse është aq i dendur, saqë vetë ndizet në temperatura dhe presionet e larta, dhe sepse bëhet më imprecht, ndërsa deporton në veshjet e blinduara, sipas Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë Bërthamore. Kjo do të thotë se si i till, kur godet armaturën në një tanku, ai çahet sa hapë mbyll syt, ndërsa temperaturat në rritje shpërthejnë karburantin dhe municionin e rezervuarit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, Rusia, Kina, Franca dhe Pakistani prodhojnë armë uraniumi, të cilat nuk klasifikohen si armë bërthamore, sipas koalicionit ndërkombëtar për ndalimin e armëve të uraniumit. Ndërsa 14 shtete të tjera janë të njohura për ruajtjen e tyre. Ka pasur shumë studime dhe polemika rreth efekteve të ekspozimit ndaj armëve me uranium të varfëruar, veçanërisht në fushë betejë. Municione të tilla u përdorën në luftën e gjirit të viteve 1990-1991 dhe në bombardimet e NATO-s të vitit 1999. Gëlltitja ose thithja e sasive të uraniumit të varfëruar është e rrezikshme, ai ul funksionin e veshkave dhe rrit rrezikun e zhvillimit të një sër kancerash. Gjithashtu mund të helmoj ujrat nëntoksore dhe tokën. Sipas një raporti të vitit 2002 nga Royal Society, rreziqet për veshkat dhe për organet e tjera nga përdorimi i municioneve të uraniumit të varfëruar janë shumë të ulta për shumicën e ushtarëve në fushë betejë dhe për ata që jetojnë në zonën e konfliktit. Sekretari i Jashtëm britanik James Cleverly ka thënë se ia vlen të sigurohemi që të gjithë ta kuptojnë se vetëm për shkak se fjala uranium është në titullin e municioneve me uranium të varfëruar, ato nuk janë municione bërthamore, ato janë municione thjesht konvencionale. Mirë po, pavarësisht si mbas ekspertëve britanik, si mbas shtetarëve britanik, këto predha me uranium të varfëruar vetëm emrin kanë uranium, pra nuk kanë armë bërthamore, nuk ka qenë kështu perceptimi politik apo geopolitik që Vladimir Putin ka bërë në lidhje me transferimin e këtyre armëve. Ne bëm një emision të tërë lidhje me këtë gjë, por ja vlen të analizojmë prapë, sepse kjo është në headline në gjithë globin sot, kjo temë, kjo është tema bazike, sepse ata kanë vendosur transferimin e armëve taktike bërthamore në Bielorusi për kundërpërgjigjen ndaj predhave me këtë precizion, me këtë shkatrueshmëri kaq të lartë që janë këto predha, si shpjegoi edhe kapiteni, si shpjegoi edhe në ndërkallje, që janë predat me uranium të varfëruar. Tani, Zoti Hide, po shkohet pa kuptuar drejt një përballje gjithmonë më radikale në, do thënë, imagjinoni në qofse këtë skenar, që ta bëjmë më të saktë komentin tuaj, që Ukraina fillon ofensivën e saj. Ofensivën e saj do filloj me gjithë ato tanke që i ka marrë, ne mund të shohim tanket vazhdimisht, që po parmatoset frikshmërisht, mund t'i marri me ato, me një stërvitje të fuqishme që po i bën gjithë personelit vetë në sordin, dihet që tani më Ukraina është më tepër një kamp stërvitor se sa një vend normal, dhe njëkohësisht ato do përdorin dhe predhat britanike me uranium të varfëruar. Ndërkohë kemi armët atomike
taktike në Belorusi. Në që se Rusia, që se Vladimir Putin, shef që kjo ofensiv do të turpëroj atë totalisht, që fa më ndodhe? Mund të përdori këto armët taktike për thamore, ku shkojmë? Ku vadis domine? Mendoj se jemi duke par, hapat e par drejt intensifikimit të konfliktit dhe kjo pranver do dëshmoj realisht intensifikimin e konfliktit dhe do përvijoj më qartë palët dhe strategjit e së cilës për tyre në kuptimin e arritjes së objektivave strategjik. Pra do shikojmë se kush, e thënë ndryshe, do shikojmë se kush do të jetë më pranë fitores në fund të kësaj pranvere, mendoj unë. Sa i takon kësaj që ju po thoni? Kemi frikë të fitore dhe Ukraina, se mos ta humbet kontrolin, mrzitet shumë Vladimir Putini, sepse normal ai humbet pushtetin nëse fiton Ukraina. Nuk do e kisha, nuk do e kisha. Ne duam që të fitojë Ukraina, sepse është vendi i sulmuar. Patjetër që po, por problemi është ai humbet kontrollin. Në fakt, sa i takon Ukraina humbet kontrollin Vladimir Putini, edhe jep urdhër të godasin në predatorin famuar. Ajo është tjetër gjë, është tjetër arsye tim dhe nuk ka të bëjë me fitoren ose jo. Unë mendoj se ka një gjë tjetër me fitoren e Ukrainës. Unë jam shpres plot se Ukraina do dalë fitimtar në një formë ose në një tjetër nga kjo luftë. Por ajo që unë do doja të ngrija në rastin e kësaj është çfarë ndodh me një elitë të re që është duke formuar sot në Ukrainë, që është një elitë e tëra, e militarizuar, e lindur dhe e formuar. Elita politike do jetë një elitë që do ngjaj shumë me elitën politike të Izraelit në fakt. Kjo është një lloj alarm, jo alarm, por një pikpyetje në fakt që e kanë ngritur shumë studiuës në këto momente, pra është tema më e madhe dhe më e rëndësishme e debatit publik në vend të perëndimore. Sa i takon urianimit të varfëruar dhe intensifikimit të konflikteve, për të thënë përgjigje të drejtë për drejtë pyetjes tuaj, jam i mendimit se tashmë, në qoftë se ato do përdoren dhe do të përdoren në fushën e betejës, nuk mund dhe nuk duhet të përjashtojmë rritjen e probabilitetit që armët taktike bërthamore të përdoren, por pastaj kjo do të sjellë në fakt përdorimi i tyre do të sjellë fundin e Rusisë. Po, shpresojm që të jetë fundi i luftës dhe jo fundi i botës. Nuk mendoj se një armë përthamore taktike sjell fundin e botës, armë përthamore strategjike mund të sjellin këtë, dhe armë përthamore taktike shumë forta që kjo është linja. Shikoni, unë mendoj se kuqe që nuk mund ta shkeli Putinit përdori armë përthamore qofshin këto taktike. Janë duke hyrë në pjesën e diskursit, pra të deklaratave palat ruse, që është duke shfrytëzuar, që duket qartë, që është duke shfrytëzuar këtë momentum me këtë lloj predhash në funksion të propagandës së tyre për të përligjur deri diku atë lloj strategjie që duket se kanë në prapa vijë apo në mendimin që kanë që ushqejnë për luftë dhe për përdorimin e tyre. Shikoj që të e para nga pikpamja operacionale të përdorësh një armatim si pjesë e një koncepti operacional ose si një akmarrje janë dy gjëra të ndryshme. Asnjëherë përdorimi si akmarrje nuk është në favor të atij që e përdor. Unë mund të sjell rastin e dy bombardive masive të kryera nga Shtetet e Bashkuara në Vietnamin e Veriut, Thunderstorm 1 dhe Thunderstorm 2, me B-52-sha, ishte një bombardim masiv, i cili në fakt nuk e uli moralin e popullit vietnamez. Pra, jemi në kushtet që si do të apërdori, si pjesë e konceptit operacional, apo si një si një akma raprezali. Pikërish, kjo është një humbje akoma më e madhe. Për Rusinë, thonë. Për asë një herë. Tani për neve, për botën, ose e kuptoj, që një armë taktike, një armë sa i hedhë armën taktike bërthamore afër një centrali bërthamore, pas se që ndodhë? Shiko, tani, ne po blogarisim që nuk janë aty fushë betejës. Nuk është aty qëndra fushë betejës. Nuk është aty qëndra fushë betejës, do të hedhin. Por, mundësia për të hedhur përsëri është e minimizuar. Nuk është, sepse bëhet fjalë për një akmarje, jo për një koncept operacional. Shpresojmë që tjetë kjo një tem, po themi që mos të kemi më tem. Por, nga nga tjetër kemi dhe një ngjarje, kemi dhe një ngjarje tjetër, që është shumë acaruse, në të vërtet. Rusia është duke bërë teste dhe duke lëshuar raketa hipersonike në Japoni, afër Japonisë, në hapsirën e Japonisë. Pra, kërkon të spostoj teatrin e luftës nga Ukraina në ekstremin tjetër të lindjes larmi. Ta shohim pak çfarë po ndodh dhe pastaj kthehemi për të kuptuar valencën gjeopolitike të këtyre sprovave. Marina ruse lëshoi raketa hipersonike të projektuar për të goditur raniet në detin e Japonisë, si pjesë e seancave stërvitore,
njoftoi sot Ministria Ruse e Mbrojtjes. Në ujrat e detit Japonis, anijet raketore të flotës së paqësorit lëshuan raketa Mosket kundër një objektivi armik të simuluar, tha Ministria përmes telegramit. Objektivi, në një distancë prej rreth 100 km, u godit drejt për drejt nga dy raketa, shtoi ajo. Mosket P-270, kodi i NATO-s, SSN-22 Sunburn, është një raket lundrimi supersonike me rreze të mesme veprimi, e dizenjuar nga sovjetik, e aftë shkatroi anije me një rreze veprimi prej 120 km. Lëshimi i raketës vjen një javë pasi bombarduesit strategjik rus me aftësi bërthamore fluturuan mbi detin e Japonisë për më shumë se 7 orë. Pra kemi një tendencë, kemi tendencë e cila duket se po bëhet gjithmonë më kollajshme, domthonë pa don si mundesh ti të provokosh Japoninë, pastaj provokon situatën detin si, pastaj provokon situatën detin Baltik. Pra është një tentativë për të zgjeruar 360 gradë konfliktualitetin në planet, apo? Po tash të ndryshë janë duke kërkuar konflikt me çdo kusht. Po tash shikosh, shikosh gjithashtu Ukrainës. Gjithashtu një katër të dytë në mënyrë që të në mënyrë që të shpërqendrojnë vëmendjen, të shpërqendrojnë forcat, të shpërqendrojnë angazhimin e të gjithë fuqive perëndimore që janë të angazhuara në rastin e Ukrainës. Unë mendoj se tani më është aq çfarë strategjia saqë. Jo, shikoj dy elemente të rëndësishëm. E para, e gjithë kjo ndodh mbas vizitës presidentit kinez në Moskë. Po. Dhe e dyta, vizita e kryeministrit japonez në Kiev është si të gjitha vizitat që kanë bërë dhe udhëheqësit europian apo dhe të tjerë. Mund të jetë një pra, mund të jetë kalidhen e ka. Unë në gjykimin tim pra, ka duket si një vizitën e kryeministrit japonez në justifikimi duket sikur është me atë, por në fakt duket sikur është një deal mbas vizitës së presidentit kinez në Mosk. Pra, donë, Moska, për të krijuar një qendër tjetër. Për favor, vijimësia e aksit duket si një që po ndërtohet midis Kinës, midis Pekinit dhe Moskës. Sepse atje ekziston një tension në detin e Kinës jugore. Tensioni ka vite që ekziston dhe ndërfutja e Kinës e Rusisë në pikërisht në këtë teatr ndoshta krijon një balancë të re për Kinën. Okej, okay, mund të bëj një pyetje, kam një po bëj një parashtrim hipotetik. Praktikisht Mosval, Rusia, duke par forcat në terenin e Ukrainës, duke par armatosin e frikshme që Ukraina ka, duke par që balancat në Ukrainë, me gjithë se ka 300 mijë ushtarë rezervë për të hedhur në luft, e shep që ndosha nuk e fiton do të betejen e fituar me kajtë të sëllëm, kërkon të hapi geografin e konfliktualitetit në mënyrë që me këtë blof, po thoja unë, gjë politik, ti thot, bo të shiko, në më lini të dalme ndër nga betejë e Ukrajinës, sepse unë e hap zjarë dhe luftës on Japoni, on Baltik, on Tenzi. Ky momentum ka kaluar. Jemi në kone presionit. Ky momentum ka kaluar. Ky momentum ishte në fillim të... Përse vazhdojnë një qonë raketet e parë, do thosha unë, ishte në muajt e parë të ofensivës. Tashmë perëndimi nuk ka më çfarë të negociojë Putinin, ja ka bërë të qartë Putinit, i ka vendosur dhe sinoret, le të themi, të negociimit. Ajo që ka mua më bërë shumë përshtypje në fakt në gjithë të që ju po parashtroni është deklarata e sotme e presidentit Ukrainës, i cili tha jam i gatshëm që të diskutoj me presidentin Xi Jinping dhe ka ftuar që të bëjë vizitë në Kiev. Dhe e ftoi që të bëjë vizitë. Kjo është një lloj hapje, por jo ajo e Rusisë. Rusia ka të qartë që nuk mund më të negociojë dhe kjo është arsye pse Kina është futur kaq fort në është në interesin e palëve që të japi Kinës një lloj statusi qoftë edhe jo formal negociator për ta tërhequr. Dhe unë mendoj se për ta shkëputur duhet të kuptojmë është një lloj taktike që përdoret. Dhe unë mendoj në fakt se Kina nuk do jetë vetme në këtë lojë. Kina do të atashohet në një formë ose në një tjetër ose Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose në një partner i besueshëm perëndimor ose një miks midis SBA dhe Anglisë. Më vjen shumë keq në momentin më interesant të debatit të analizës duhet të kaloj publicitetin. Por kthehemi pas pak gjithmonë te lufta e paqes për gjithë ata që duan të shohin atë që nuk duket ose atë që ofshejnë në orën 20:10 çdo ditë nga Hëna deri në Tetën në ABC News, lufta dhe paqja ju dekripton gratis do thoja, gjërat që nuk do kishit shans t'i kuptonit apo t'i shikonit të detajuara si këtu. Publicitet.